Unë jam shumë i lumtur që është pikërisht kompania World Flex, e cila jep mesazhin e parë për këtë vit në mbrëmjen këtu në studion e Të Dielës Shqiptare, në mbrëmjen e veçantë në këtë super short, por dhe në hapësirën e parë publicitare. World Flex ju uron gëzuar vitin e ri 2015. World Flex ka gjumi merr emrin e World Flex, aty pra ku gjumi ka një emër, aty ku relaksi, dizajni dhe komforti bëhen njësh. World Flex ka një eksperiencë mbi 20 vjeçare në fushën e gjumit, me një cilësi të pakrahasueshme në produktet e saj dhe në bashkëpunim tashmë me gjigandin amerikan. Kujdes, World Flex i bashkëpunon me gjigandin amerikan në industrinë e gjumit, Serta, sjell për të gjithë shqiptarët në mbarë vendin, të gjithë industrinë tashmë edhe në Kosovë. Dyshek, krevat, jastëk dhe të gjithë aksesorët e gjumit me një cilësi super të lartë. Festoni me World Flex. Përfitoni në këtë moment ku super ofertat vazhdojnë dhe janë super oferta të mëdha, të cilat vinë nga 15, 20 dhe 25% për të gjitha produktet e World Flex, plus dhurata për çdo blerje. Modeloni shtëpinë tuaj me World Flex. Zgjoni me World Flex. Gjumi është përpara të gjithave, apo jo? Dhe vetëm me World Flex ne sot ju urojmë gëzuar vitin e ri 2015.